Ajo që u qi që ta shpën veri, quhet teatr, sepse do më thënë do në të luaj kartën e ti të fundit, ajo është që thjesht të siguroj autonomi për Serbet, gjë e cila nuk do ecen. Kosova duhet të jetë e gatshmet, dhe kjo është më rëndësishme që të bëj paksa më shumë dhe Kosova duhet të pranoj atë që quhet asociacion. Por Na si pëlqeu, duhet të apo jetë s'na ky pëlqeu? asociacion, ambasador Cufaj, sepse ka diskutime. Ndërkohë që ju thoni që Beogradi insiston tek asociacioni komunave me shumicë serbe, ne kemi zotin Escobar, ne kemi zotin Lajçak, por edhe zotin Borrell, të cilët shprehen që në Europë ka shumë asociacione, ka shumë organizime, të cilat çojnë në maksimum të drejtat e qytetarve pakic në një republik, por nuk do të shndrohen në forcë blokuese, nuk do të kenë kompetenca ekzekutive, apo jo? Zoti Egro, ekziston një vendim i gjykatës kushtetuese të Republikës së Kosovës ku është e shkruar qartësisht se cilat do jenë kompetencat e këtij asociacioni. Kosova është futur në obligim që ky asociacion do më thënë të bëhet dhe ky asociacion duhet të bëhet sepse do më thënë kemi edhe sinjale ose nëse duam edhe më shumë se sinjale nga partnerët tanë ndërkombëtar që kjo do bëhet. Çdo gjë tjetër është për nevoja të brendshme politike. Me një fjalë do më thënë nëse asociacioni do jetë mullsherri për Kosovën dhe marrëdhëniet e saj me partnerët e saj ndërkombëtar, kjo do të ishte një tragjedi për të tashmen e politikës dhe të ardhmen e politikës dhe qytetarëve të Kosovës. Dua që të jem edhe më preciz në këtë pikë, kujtoj që nuk e kemi si Kosovë luksin që të bëjmë parashikime gjeostrategjike të përmasave globale, sepse ne jemi një shtet i vogël, jemi një komb i vogël, Kosovë, Shqipëri, Maqedonia e Veriut, domethënë nëse na sheh edhe të gjithëve si një trunk, si një trunk shqiptar dhe ne jemi të Sa? përcaktuar që të jemi në anën e duhur dhe ajo quhet perëndimi dhe alianca e shenjtë me Shtetet e Bashkuara, me miqtë tanë ndërkombëtar, sidomos në Gjermani, por edhe në Francë dhe Britani të Madhe. Me fjalë, për t'ju sjell tek pika ose çështja kryesore, domethënë që edhe ju e shtruat, kujtoj që nuk kemi alternativë dhe kujtoj që deshem apo s'deshem, ne duhet të ulemi në tavolinë të bisedimeve dhe të shohim saksisht se cilat janë pikat, domethënë, ku Serbia do të mund të na përvillej në implementimin e draft marveshjes. Dhe këtu vim të elementi që Kosova duhet të japë një kontribut të jashtëzakonshëm dhe të mos habitet si kurse u habit në vitin 2013 me marveshjen e parë në Bruxelles, Esakt. ku duhet saktësisht të precizohet se cilat janë detyrat dhe cilat janë kompetencat për implementimin e marveshjes në fjalë.